Më falni zoj, a zajush se s'po di që je, se femën po të shof se je, se sot vajza 16 vjeçe lyhen si gratë. E ça po duhet ty zotni, a jam zoja zajushun, a po shkon punë ta në herë, më hiq sysh. Ja, me, unë kot më të pyta, kot. E, se kot nuk pyte ti, se di ku do me dalë ti. A di që puna, se si të puthi ai djali, ti bërtite shumë. A të hongri dhomë, a të shavi me nënë, ti s'e di, po ma trego se s'i tham kuj. Pse, edhe ti më pe kur më puthi ai djali? E po, të kam pa. Tashti, a po shkon punë tame, veç se maje sekret këtë muhabet, e? Mos m'i thuj kuj, se unë du me shku në kafe, se më ka shku tensioni 200. Oh. Prap ti këtu? Zotni, a doni raki apo doni me me pi? Qa kja pi e kështu me hunë? Unë s'kam pi kurrë. E, as i smurë s'jam. Ti më vej, a je kamarier, a je infermier? A unë du me pi si ka pi kjo, edhe i paguj unë. Jo, jo, kamarier, të lutem, kafen e paguj unë. Ma se zgjet i paguj unë, bjere shpejt, hajt. Unë nuk mund të rri pa ardhë, se më ka met në tru, aja gjyshe a puthës a di, du me di tash unë. Se unë jam marakli femnash, unë vdes për femna, jam tu puth dhe me pa vend, pshtet për pem, ah, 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 i, i, unë rritë u shkri. Masi je marakli, pra, po të kallzoj se ça m'ndodhi sot. A pe njo djalin që shkoj? Ka një javë që më vehet mrapa. Atëherë të më futi mas pemet e të më rrasi një të puthun, edhe a di si më tha. Tha, masi ashtë edhe viti i ri, tha, si dhuratë për festa, po ta nap një të puthun, më tha mu. Se maj, për i të puthun, bërtite ti e shumë? Ja, maj ta marsha, nuk më ke kuptu. Ai më puthi, por edhe më ka kërcnu. Ashtu? Të ka kërcnu me të vra, po i ka ka kriminel, o i drugum. Po, a vriten sot femnat, maj, a rrohen sot femnat, maj, po për i të puthun ka knaqësi, maj, ti më dhej, ai të puthi, ti a se shtyve, a se, se më shtyve. Ja, marta mosha, nuk më tha se du me të vra, por më tha nuk du me të puth ma. Më fal një minut, ma s'të vjen era gojës. E, maj më qim qakes, se kështu nuk largohen mashkujt, sa dyshim ka në mu i ditë. Një gru e kishte kuptu se unë du me gjeti gru, mu afru me më puth. Kur në ditë kishe pi raki, djath me erë e hudra, e më tha, ej, ty që të vjen era gojës, a han bagla? Ja, maj ta marsha, mu nuk më vjen era gojës, pa ti më duket paske qejf me më kontrollu. Pa, Mu, mundesh edhe me mu afru. a, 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 a dan me të puth? Ja, mër ta marsha, ja, ja mër zotni, Mere. po unë po të hukas e ti më nuhat më nëj mu. Hajde he. Jo, mor për nërës familjes, nuk di nga era gojës hiq. Ti ke ke lëmë të femnit, më, po i ka ka idiot më që ka i kot. Një gjë, nesër të takona bashkë. E ke mër, po ti ke ke kokra mashtrusit, ma zi sa i tjetri. Ej, po s'mashtrove sot femnat dhe me këse du. A kupton? O ti me të pa burrë, unë pa gru. Prandaj, një gjë këtu, se punëti beqareshti, unë beqar, unë përfundoj si gomar. Ti shëtit në për baqa me ti hongër bar. Ah, ma si pas ke përfundu gomar, shka e ha bar, pra. Një gjatë marrsha të keqen, unë s'kam mend me e marr burrin me sa marr. O ti je tu më ofendu, se kështu më ka ndodhur ditë me i grua aty. Ishim në urban, në autobus aty, musha e urbanit, ai ishte lë me të gruet, unë ju njesha mrapa. Qysh? A se, aja kthen kryt, që don mor zotni, unë i tham asgjë. Ec, autobusi, unë prapë i njesha mrapa, më thot, që don mor zotni, asgjë, i tham. Ec, për më unë prapë më shumë i njeshim. Herën e tretë, me nerva më bërtet, thot, që don mor zotni, asgjë. Më tha, a, mos i s'dashke asgjë, ik ti e lëshoja vendin e i tjetrit. Ça paska kenë e meçme aja gruja mirë boll ta paska bo. Kur të ka largu aja maj ta marsha ti s'keke për kurgjo. Ehi, sa kam pa ditë e natë, kam rru si mreti n'grëp. Unë nesër të pa marrë çiften, e ta pa hedhi përpjetë, e i femën si ti, s'do ta na pa gjithë. Ufu, çiftja jote, çifte pa fishek. Fishek kam. Çfarë fisheku të keti mërë? Po fisheku jot s'ban bam. Oh. Po, bo mikull e kjo. Unë nuk kam fat nër femna. Meta beqar. Beqari thonë, jeton si mret, po vdes si qen. Ma mirë me jetu si qen e me dek si mret.